Jo, përshëndetje. U friksu edhe Rosa. Përshëndetje shqipet e mia dhe mirë se erdhët. U rikthym te kanali Abazaj Top. Para mendani shqipe ky kanali, më ka dalë edhe n'ondërr mu, më kanë thonë që mu më ke lonë për mas, edhe ka me një asi shtag të baseball dhe si tung tung e me tarë kështu me me të njek mropa. Që kishe ku më ke lonë mua s'te video, videoja fundit që e kom postu s'di as kur u konë mër, 2, 3, 4 muaj, jo bro u konë. Kështu që shqipet e mia jena rikthy edhe besoj, nga që të me thënë, tash me të vërtetë e kam. Besoj që ko me bo ma shpesh video, okej? Edhe qet video shqipet e mia. Unë porosit apet diçka prej Temus, bro. Se nuk po muj, ku pe shoh aq sende lirë, po ka, po thom, ku ka mër, ma mirë se me ble sende lirë se çfarë krizë u bo, bro, ku po sheh lirë edhe mirë, apo më kuptoni? Kështu që para se me fol, m'jau tregu se çka ku ble shqipet e mia, kodin e keni. KOG 6537. Qose shkruani shqipet e mia qit kodin, edhe keni me po menjëherë keni me marr një kupon prej 100 eurove. Kupon Temu që ju mundi për qaty në 100 euro me porosit çka do që doni ju. Që do me thonë shkoni në Temu edhe shkoni kodin KOG 6537 edhe pastaj kur e klikoni në to e pse do i merrni kupon prej 100 eurove, unë s'muj mi marr se unë vetëm jam, edhe pastaj do i shihni këtu senet që janë zbritje, do me thonë sa janë kona sa janë tash. Edhe plus, me qët kodin tem keni mi marr gjonat shumë lirë. Mas pari kom jau tregu unë çka ku marr, edhe qato sene që i ku marr unë keni me pa se sa lirë janë. Eh, që kjo shqipet e mia është e gjitha çka ku marr unë, po më duket shqipe vetja sikur a din do cërtana që e qesin shpinë me një shtag edhe nisën kise, a din. Ose edhe baba dimër bro. Eh. Qëta janë gjitha që i ku marr shqipet e mia, unë më kanë pëlqy. Pak isha mujt me marrë në sene tjera, po thash, hajt që topi marr. A din? Seni parë shqipet e mia, çka më ka pëlqy dhe çka e ku marr është që të farë, qysh me thirr, sfungjer, shpuz, qysh dani me thirr, e, për me la makinën shqipe, a dini? Tash që është verë, normal, me shkumot vet, ka shpia, mos me qu në autolarje, aty se dhe ata, po ta lojnë një si ti në shtëpi, bile ti shpiton e lon ma mirë. Kështu që me qëton para mendon që vetëm janë 24 cent e merr me qëton që. Me thonë që ku që çdo kët, Vetëm me po, që thash për 24 cent, ja vlen më vëlla shkojmë pse mos me marr. Edhe unë shumë e mirë kvalitet. Shikone, se që ja vlen, që qëton është për ju, nëse me me 20 cent s'keni shans Kosovë me gjet, që qëton që. Është shumë e butë këne, na shikone. Tjetra shqipet e mia është një farë brush apo qysh me thirr uh, për me pastru. Zakonisht kjo është për makinë, ti mundesh që më ra. Mundesh për shumë sene me përdor, jo veç për në makinë shqipet e mia, ama unë e thash po më duhet sikur kjo në makinë, edhe unë shumë e mirë shikone, është shumë e rëndë kështu, edhe e lehtë njëjtën ku për me pastru makinën shqipet e mia edhe kur mushet naj pluhur, naj sen, edhe unë shumë e butë që qëtu, bro. Për në që është për mjekër, me shku mot, me asi edhe. Ama shumë e butë be kuka. Do me thonë për 56 cent shqipet e mia mundi me marrë qëto. Se kështu është ma shtrenjtë, po mundi me marrë ma lirë. Edhe këto mikrofonet pak më ja bon se Ai e pastroj mikrofonin, po Sa e butë më bro. E tjetra shqipet e mia pasi që është vera afër, po më jo afër, po në verë jemi. E ku marr një bluz apo një maicë, ja u tregoj edhe është, të me thonë 100% cotton shqipe. Para mendoni 100% cotton me marr, kështu ne. Ne, normal, vetëm don me hekuros, unë vetëm sa e kom hek nga qesja. Ka ne, është zotin, është shqipe 100% cotton, qysh po shkruan këtu. Edhe unë që pja bëjnë kështu është cotton, në persona e vrej kur është materiali pambuk, a din asi e barë që është. Edhe imagjino në 60, 66 cent e merrni qëto, a në realitet Kosovë ja u shesin qëtë maicë 30 euro. Edhe po, s'keni që mu që ditë, okej, kjo është biznes, tregtia, mo bro. 66 cent e merrni që tu shqipe ma lirë, mos shkani me blin Kosovë, Shqipëri, se qepi ka i marrin ata. Tjera shqipet e mia i kemi këtu disa uh, pyjamas, fucking pyjamas. I kena ata pyjama shqipet e mia për jo për mu, janë për mu, për janë për babin, për mamin. Është pja u tregoj që shqipet e mia cotton. S'du ma shumë me reklamua më thjesht, po do me tregu që janë cotton. Që, Rusa këne po do me u tregu. A këne ma ka une, që? Të rahatshme për me fjet, para mendoni 1 euro 42 cent. Jo vetëm mia i kena pastaj edhe dë A janë pijama këta. Edhe këta fucking pyjamas. edhe këta shqipet e mia i kena të pijama të të ro. Rusës, shqipe këta janë të rusës, të rehatshme shumë. Kjo tha janë me asi tha Rosa tha shqipe janë me asi tiger, tha pink. Think si. Kurse për verë. Normal, ta jenë si pijama që flen, po kështu. Shikoni shqipe sa të rehatshme, 1 euro e 52 cent. Edhe këta pambuk, material i mirë, qysh me thonë, edhe kër. Është najlon ose qysh me thonë, po është pambuk, bro. Material i mirë. Ha, qa po kishte? Eh, million. Super, i gëzofshës. I kena dhe të tjera baking Pijamas. Po pijama kena marrë. Normal shqipet e mia, babi është një person që i blen tash për mas mas një vjeti senet. Sikur drun që blejen verës, a din hajt për dimër. Qështu edhe ba Qështu edhe babi pijama që qëta shqipet e mia, edhe këta pijamat e babit shumë të mira, shikoni. Ngjyrën nuk e ka zgjedh ai, po që që i pas kanë të palu sa mirë këtu, me kësi farë letër për me nejt Tamam të palu me ta lon të i shpaloj krejt. Po, krama, kështu mërë sa të lezeshme të rehatshme pasha zotin o bro. Dhe me thonë, me qëtë kodin tem shqipe KOG 6537, që ju thash për 2 euro e 15 cent i merë një bro që qëta që. Me qëtë kodin tem, qëne, kur i përësit të, qkam s'kam qa me veshën të babit janë këta, ha. Tjetra shqipet e mia me nxije i ka një debi. Shumë i bukur ka paramendo që të Në, putin, material rus, materialin rus atë, po, ne me marr kinse 80 euro, po fat 80 euro kush pja blen. A tjetra shqipet e mia kemi dëfar bulesa të garigave. Po, që këta s'pije ki pi këtu që ku është që kjo? Po, kur dëni mi ndru shqipet e mia, keni shumë loja dhe me thonë, që ku i keni gjitha këta në kese për 1.91. Katër copa shqipet e mia i keni brenda, që për karrika shumë të bukura, dhe me thonë, mos më shikoni shqipe ju mu që i ku marrë për shembull që si ngjyrë si krem. Në realitet ju i keni këtu edhe ngjyra, dhe me thonë të bardh, hiri, e kaltër, hiri e zez. Edhe një tjetër ku marrë diçka për makinë shqipet e mia. Jene to e po, një kërp, apo qysh me thirr, e pin ujin krejt edhe me të vërtet mu ka dosh një si që kjo. Jem to e vrejt se çfarë materiali shqipet e mia është se që kjo ta pin krejt ujin brenda. E mo dhe shumë bile. Me të vërtet shqipet e mia besëm nëse jem to e po far materiali është, s'jam të rrejt. Mundi edhe ju nëse e prekni e dalloni më një herë. Është një material se e pin ujin direkt brenda për 58 cent, edhe është premium, po ju shkruan edhe aty poshtë. Njerëz të blejnë që qeton shqipe këtu për 58 cent edhe shesin na na 15 euro për shembull, 10 euro, 15 euro. Edhe bile qeton sa e qila pikesës, që se shkoj nesër me la veturën. Ai tajt bën bën ai gojë rosti me mu, bën. Që se shkoj nesër me la makinën veç ko me për më njërë ko me provu me këshyrë se aja vlin. E kena dhe Unë edhe brek me marr, po unë i ko marr një pa brek vesh hajt thash ti provoj. Brek edhe këta janë shqipet e mia premium, qështu po shkruan. Bardh. Unë e shqipet e mia gjithmonë kom qef me këshyrë se çfarë materiali ka, ose ka kësi që e, ta ngacmon likurën si shumë s'm pëlqen hiç se i kum pas do tjera bro, ma ngacmojshin likurën. Qysh kanë dalë për qesës amo shumë të mira, domethënë për 1 euro 24 cent mundi mi marr shqipet e mia prit. Sa janë 4 copa janë brenda shqipet e mia, domethënë 4 copa ekstrem të lezeshme bro. Rehatshme me qëtë kodin tem. Mos harroni kodin tem me shkrujt aty shqipet e mia se mos e hubni qët ofert. Edhe tjera shqipet e mia apet brek, na shta thënë ju ta lëm pse ke marr, po ej. Shqipet e mia tash është normal që ta s'janë të mirë shtajnë të babit, shqipet e mia tash është verë, duhen ma shumë brek. Çdo ditë ose çdo dy në ditë du të mi ndru. Se nx, jo nxehtë, jo njerëzit është gjithë sa ne vene. E po kesh më rosha. Ja shqipet e mia ku janë, ja kështu i kvalitetin, a ngucin likurën a ju. Pret, mira. Po valla shqipe. Nuk janë najlon, se rosa po kesh, po thot, po thun najlon. A din si ke se çka duken? Eksperti brekëve. Më unë i njoh shumë brekt. Se unë e vesh gjithmonë të mira. Ja, ja, kvalitet, pasha zotë, shqipet e mia. Për 79 cent mi marrë, më bro. Po që ta më jau shesëm edhe plus firmë, o, ai ai nuk të pa firmë shqip aty. Plus me firmë 79 cent bro, 4 copa. I përsit një qësi 10 copa, 7 euro e 90 cent, para mendo. Ai tjetri një par ja u shet 8 euro vetëm. A, dhe që to shqipet e mia i ko marrë kur i posh më bro 10 cent, para mendo. Rosa në fakt i ka marrë, ama i morë, po të me thonë, sa janë 2, vesh pak, sa janë, 1, 2, 4, 6, 8, 10. 10. 10 copa kësi far kopsa shqipe për uh, s'mi hapi hiq, po pe dini kësi kopsa për për të hapni diçka për shembull chipsa ose pomfrita ose diçka edhe normal për dëni mi mbyll senë që i hani edhe s'dëni me u bo bajat ato. Se normal, kur ti mbyllni, a din që, shqipe, në shumë të mira. Dhe më dhe vetëm e shtini kesën këtu, prit, a ki diçka që e shtini kesën, si e, që kjo në kesja, edhe fap, që, që, Kështu që shumë mbyll, në realitet gishtin është të ma vro më shumë, a mo kesën e mbyll në qështu. Dhe më thonë shumë mirë pi mbyll. Ka arë gishti, 10 cent, 10 copa, i parameno. I bjen një cent, një, një cent, një, çka i të fol, mër bro? Ah, që kja shqipet e mija i kum thonë edhe Rosës, Masi të kry videot Se jo edhe të bo video Kam qef pak me qetësu komën Idenë se keni shqipet e mija Se a e mirë me të vërtet është që kjo për masazh Jeni tu e pa se qysh është Si me thirra këtu si me spica qysh me thirr Që e vendos një komën që qëtu Edhe vetëm ja boni kështu komës Edhe ja u bën masazh Se ta qetëson muskulin krejt Se do me thonë për dorë son Se dora s'ki qysh a, Për kom vetëm e lenin tokë Edhe e shtypni me kom kështu Kështu, unë e kum provu që bile ta provoj edhe njerë Prit, oh, ha, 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 pasha zotin po mi qetëson nervat për disa jem të fol me ju Pasha zotin Okej, okay. bile për mo që to tonë kuën tash kur t'jem të fol Para mendoni shqipe për 29 cent mundi me marrë që to Normal, mundi me marrë çfarë do ngjyrë, unë e kom marrë purple, ju mundi me marrë çfarë do Ah, shqipet e mija që kjo për ata nonat Ose edhe vajzat e reja dikush Rroba qepse që janë ose që bëjnë naj sen të shpia, naj tentena, naj sen Qërë Sa lirë është që kjo shqipe ju keni me thonë Qa është ky çmim kështu Po, me të vërtetë edhe Rusa po thotë Çdo shtëpi se nevojitet që që kjo bile Ke Që se të shkyhet naj sen e, e kep direkt Dhe me thonë Gjitha sendet shqipet e mija i keni këtu Kësi ngjyra poshtë për me e, Për me kep Këtu lart e keni për mi prej thojt Unë nuk e di për çka çka janë Ju mundi me ditë që jeni specialista të Rroba që... A s'është për mi prej thojt kjo? Kjo më i për thojt çka i prej no? Kjo po, që ka plot sene tjera që po të mia qetue, që qetue, qeto, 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 që unë nuk pja u di krejt emrat, amo pi di pak a shumë për çka mujnë më kon. Për 56 cent që po të mia e merrni që qeto. Krejta pajisjet brenda i keni me, me kodin tem. S'kisha thonë me hup qëtë mundësi, ja? E atje, tash që po të mia u desh bile qeto me, me tregu Kur e tregova aton që ja hek ujin Edhe që kjo është e makinës që po të mia ju thash Tash për verë mu ka nevojë të sene që si kum pas është kësi si gum që ja hek ujin makinës Me thonë mazi të bjen shi ose edhe kur e lon Normal ja bën të me atë kërpën Po në që se dën edhe Mazi të ta lok shiu ose diçka për shpejt Vetëm me qëto Bile bash do me provu nesër o bro Super e mirë që pas ka dhe firmë o bro Këtë silikon Dhe me thonë është thick silikon shqipe që Silikon thick Shumë e fort 39 cent bro je, Unë e kisha thonë që ja vlen A pe që vetëm ja i kena do Pijama tjera Janë të mamit përsëri Edhe këta shqipe të mija shumë të bukura Unë mi po edhe ju Rosa i ka zgjedh Mu do kësi Trofital dhe me thonë janë po thot Thonë këtë trofital që i bjen me? Ah, okej Shumë të mira shqipet e mija, mos të qesëm tash këto shumë e shumë Për 1.29 shqipet e mija Tre majica në një shqipet e mija Dhe me thonë për verë Ma shumë këto muj me thonë kur je ka shpia A dhe kur je të usill ka shpia Ose je të punu në sen Të floq me shumë janë ka dalë se mikrofoni gjyna është masi Për 1,37 cent që po të mja i merr një tre copa, jo veç një, tre copa, çfarë do ngjyra që doni ju, materiali është cotton se se cilën maicë shqipet e mia apo bluzë që e kena marrë, kena kështu mu kon cotton. Dhe jo material tjetër se tjerë po janë si plastik, si nylon apo më kuptoni as janë të mira ata hiç, s'm pëlqejnë mu. Ole dhe ajti Edhe tjetra Shqipet e mija Një bluzë për talentin E një rusa ka me thonë Emri jem Kjo shqipe edhe kjo cotton që që thash The Stone Roses një model shumë i mirë Shumë model i mirë Shqipet e mija shumë kvalitet i mirë Po marr bash për trup temen Me thonë madhësin Shumë e bukur, pasha zotë, bile mos o çuditin që ose më shini me që do në Kosovë të ecë. Normal eci edhe me tjera shqipet e mia që i ko marrë ma shtajt, po edhe me këto. 69 cent shqipet e mia, 69. Okej? Okay? A mendoni sa e lirë be? Unë po çudit në me çto çmime, mu po më duket vetja se jam milioner të porosit. Kështu. Që shqipet e mia mos e humbisni, ha? Që shqipet e mia edhe një tepi që e kena marrë, e, kum, e kena shtru me një herë me Rosën këtu në sallon, a din, edhe i në to e po se sa e butë, sa e lezetshme është dhe me thonë për 90 e 61 cent. E kena shtru me një herë, se shumë na ka pëlqy edhe shikoni se sa bukur e qet dhomën. Ju kisha thonë shqipet e mia mos e humbisni këtë super rast. Do me thonë me kodin KOK6537, shqipet mia, shkeni tash me njëherë, linkun gjithashtu e keni edhe në bio poshtë, ose prek në linkun ose shku në kodin. Unë kisha thonë ma mirë, që shqipet mia, kjo ka qenë, shpresoj ka pëlqy kjo që kom porosit unë edhe të muja normal. Që mos harroni me bo like, comment, subscribe, ju do shemrujt Zoti. Bye bye.